mund të arrestohen persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe duhet të bëhet vlefësimi i ligjshëm i arrestit apo ndalimit dhe nuk ka avokat për të zhvilluar procesin dhe për pasoj gjyqtari është i detyruar të vendosë lirimin e personit. Ajo që është rreziku më i madh i bojkotit të masave të sigurisë nga avokatët u provua. Kryeplaku i fshatit Gryk Lumi në Lezhë, akuzuar për tjetërsimin e lagunës së Vajnit, u bë i pari i arrestuar të cilët gjykata u detyrua t'i hapë qelin e burgut për shkak të mungesës së mbrojtësit ligjor. Pjetër Luka doli këtë të premte para togave të Zeza në Lezhë, të cilët duke marrë si shembull dhe çështjen Balliu kundër Shqipërisë të zhvilluar në vitin 2005 në gjykatën e Strasburgut. Pa praninë e avokatëve, vendosën ta nxjerrin nga burku. Hetimi ndaj funksionarit 62 vjeçar do dijoj me masën arrest shtëpia. Ndërkohë në Korçë, një zyrtar dhe një fermer të arrestuar për korrupsion me skemën e subvencioneve për bujqësinë, e bën tre herë rrugën nga qelitë e paraburgimit deri në gjykatën e Korçës për të përballur me drejtësinë. Në fund, inspektori i Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, Abri Pajo, dhe fermeri Shaban Zaça u përballën me drejtësinë pa avokat. Togat e Zeza vendosën që fermeri të vijojë të hetohet në arrest shtëpie, ndërsa zyrtari në qeli, ndërsa çështja i kalon gjykatës së posaçme antikorrupsion. Është një shkelje të hapur, të qartë, me Kartën Evropiane të Drejtave të Njeriut. Kryetari i dhomës së avokatisë e cilsoi precedent të rrezikshëm dhe në shkelje të ligjit masën e sigurisë pa mbrojtës ligjor për të arrestuarit. Ndalojnë shtëpinë e gjykatës pa mbrojtjen e një avokati, këto element kanë qenë vetëm diktaturë. Dhomat e avokatisë janë në bojkot kombëtar të proceseve gjyqësore, ndërsa për 10 ditë nuk do të marrin pjesë as në masat e sigurimit personal, në shenjë revolte kundër hartës së re gjyqësore.